Okay, θα σύσταμε ορυχτήρια, ελόγια, όσο θυμά. Νούκε τη σύγκε στο μάκον, τι. Από... Μασχαλά, είχαμε από τη σύγκε. Πού τη μέρα, βλάβω, τα ξέρω. Ουγγιά μου, σου, μασχαλά, να δίδα. Ουνα όγκα δε βίτ, γα, ελόγια, ζω πτώτ στάβει. Πού είναι αυτή η πίκα. Ναι, και μιχτά, άκτη είναι τρίτ φατιόν. Ξέρεις, άκτη τρίτ, άμα. Άκτη τρίτ, όσο με σε τσίλιν περσονάζ, δουετιάπους χαρακτηριστήκαν και τι μεντόν θα τα είσαι. Personazhi i parë është Fiorella. Çfarë do i vejë nga këto karakteristika? Nuk e kam njëtur aq shumë për të dhënë diçka konkrete, po besoj humane. Humane. Okej. Okay. Kalojmë tek personazhi tjetër, lutem. Se bukur kishte dalë aty. Melissa. Kush mendon ti që i përshtatet më shumë si karakteristik? Unë besoj të gjithë. E ta theme bindje këtë pjesë. Mendoj që i përshtaten të gjitha? Përveç e se të lartë parës. Përveç manjake. Ndo është ta lidhë dhe jo. DC do me theme përqindje të vogla, 30 deri të 100 që e guton, për nuk vete poshtë 30 që sa së gjithë. Okej, kalem tek personazhi tjetër. Shqipe. Ta-ta-ta-tam! Kua, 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 kua! Shiko, realisht... Qa karakteristike dhe i përshtatë Shqipe? Realisht, Shqipja në thelë bërë shumë njëri i mirë. E vërtet është. Por kishte luhati në njërë, këshu e besojon. Po, jo, është vërtet njëri i mirë, ne kemi pas në studio, edhe është vërtet njëri i mirë. Në tërsi do me thënë ishte njëri pozitiv, po... Dhe i drejt, pak ndoshta impulsive. Ndoshta, e, dhe ajo e bënda në njërë që ditë në... Sigurisht, sepse transmitohet ndryshet e populli. Po çfarë do i vetë si karakteristik Shqipës? Nga këto... Po t'ju s'ka zgjë të mirë, ore. Po t'ju pse? Te u ma... A ti ja, jo ma këni bërë me hile, mor, shiko po e gjithë diçka të mirë atë. Po pse putale e mje? Shiko e qikle, manake, dinake, shtirur, mashtruse, egoiste, humane, gjeloze, lajkatare, mëndjeletë. Më thuj ku ka të mirë atë që të pëmë diçka. Nëse ti me ndonë që ka një karakteristik të mirë, mund të thuash, jashtë atyre që ne kemë vendosë se ne jemi si emision, jemi tinzajnë një këtë zira. Po normal. Një shqifë moderatorin, imagino stafi. Qëfar me ndonë për Melisën? Një karakteristik për Melisën? Për... Ka për cikë. Jep më vënd shumë më vëndje se shduhet, sepse ngrita, unë ngrita që është aty në takimet e mija, por që... Mos jep më shumë se shduhet, tu të s'ka vlenë. Stafi atje. E rond. Dhe s'na the një karakteristik për Shqipën. Të thash, në tërsi është... është i mirë, është njëri mirë. Ka thelbi, do me thënë, kur kapet është njëri mirë. E kuptoj, di drejt, personazh i radhës i lutem, është Ana. Shumë njëri mirë, kam shumë respekt për të gocën këtu. Kaq. Mund të them mendje lehtë, po. Mm-hmm. Për disa arsye, por që është shumë njëri mirë. Dhe e kupton pëse e kam. E kupton ajo do më thënë, drejt për drejt. Disa gabime që mund të ketë bërë, që mund t'i quajmë gabime, ndoshta për atë janë shumë të mira, e kupton, por që... Ok, ne i përshëndesim gjithë konkurentët të kalim tek... Ej, mi kam bërë të gjitha të vështira, kështu që nuk i kam faj. Jo, po pëse ne jemi... Dhe është... Ana 2. Ana 2. Ana 2. Qfarë do kështë e thëmë për Anën një karakteristikë? Përveç atyre që janë aty, ndoshta mund të kesh diçka tjetër për te. E para njërë të dalë jashtë beqare. E dyta është që... thjeshtë të dhash një këshu si ide. Nësa ajo del beqare, Fatjon, do kështë vazhduar komunikimin me Anën 2? Anën 2 është qik dinake, është qik provokuse, por që... ka shumë qitërsi si femër, më kupton, dhe aty besoj se disa është shumë e përkëdhelë, domethënë në mënyrën se si flet dhe njerëz dia marrin shumë për dobësi, më kupton, po ashtu e ka tipin realisht. Duke parë, duke i njohur, kanë bërë disa takime. Kështu që çoç ke bo sa pi ky. Po jo më çapi vë më shkret. Harrova, po nga që kemi ato shishet e tjera aty. Edhe po to faqe. Shiko, unë mendoj që ti me anën dy patë pak më shumë ndjenja, po kem, jo, se sa ndjenja. Pasit të tjera. Me asë një dojnë femërës kam pas ndjenja aty brëndo. Vërdet? Po që do të ndjenjë se ti edhe njeri i dashuruar, i dhe mashku që i dashuruar. Po, normal, si da afekcion, si afekcion. Po, është e vërtet që kam pas, po duket, është normal. Me anë po, ke pas. Po del me super femër aty, nuk po del me... Absolutisht, po. Me... me...
këtë që kemi ne këtu për me tjetën aty, kupton? Vazhdo pak me personazhin e radhës. Mjeshku jo dhana. Dhe Tean, Tean çfarë karakteristike do kishe dhënë për Tean? Shumë gocë mirë, shumë e matur. Shumë shumë e matur dhe shumë diplomate. Diplomate? Në maksimum. Do të thënë Tea mund të mendohet 6 sekonda para se të thënë një përgjigje dhe kjo është diçka shumë e mirë. Vërtet? Po. Bravo Tea. Good. Dhe kemi personazhin e fundit Fation, personazhi i fundit është Cindy. Dhe çfarë do kishe thënë për çfarë karakteri mendon që është Cindy? Nga këto që kemi këtu Cindy dhe jashtë tyre. Nuk kam ndonjë të përcaktuar aty brenda, po më duket shumë, shumë tip i nxituar. I nxituar. Nxitohet shumë, flet para kohës, pa menduar, pa menduar gjithmonë. Edhe ndikohet shumë nga njerëzit, pa fund. I merë gjitha, nga komendet, nga komendet, nga gjitha, ndikohet shumë e përjeton shumë. Edhe aty bën që ta reflektoj, të gaboj, disi mund të quaj, ndoshtë edhe për atë është për mirë, e kuptohem, por unë e mendoj dhe kam dhe në disa këshila, në njerë mi ka marrë dhe për shumë keqë, dhe me shedhur mua po ti. Po unë po të them, unë e pari po them kam bërë gabime, po ta sugjeroj. Ndoshtë ta kam shumë, këtu në zire këtej, po nuk të pëlqeu, unë po ta japë si këshilë. Por që nxitohet shumë. Okej, okay. Këto ishin dhe komentet për një Duart Rokiti, ju lutem dhe Fation, tani unë do të them shprehjen që t'ka thënë disa nga konkurrentët dhe ti duhet gjesh konkurrentin. Kam i jepi një herë. Dhe janë. Ec, ec Fation se edhe ty ti di një dy gjëra. A e që fash pa në parë që në selu është njëri i mirë. Emri? Shqipi. Okej. Shpreja tjetër që t'ka thënë dikush, do t'kapi shpulla po them, do t'kapi shpulla po them. E di besoj, e? Kusht t'ka thënë, por e, si shkoj pastaj se kamrat e prejnë atë pjesë. Po pse me ndonit se u prejnë? Që? Po më m'kapi me shpulla, bro. Bravo, bravo, qam vedi. Qa thtu Fation, reagove direkt. Shikoj rrugën. Po. Okej, okay. Shpreja tjetër është, e di që po flas me një të rritur, jo me një fëmi. Qo është kë se në nëzit? Po mi kap një sensor. E di që po flas me një të rritur, jo me një fëmi. Të ka thënë dikush. Dikush, dikur të ka thënë. Ana? Së di. Provo në emër tjetër. Ti marrë me radhën? Po jo me... Sa do e le, me tre mundësi? Me tre mundësi. Oke. Se edhe mu së më marrë. Nuk e diva. E di që po flasë me një të rritur, jo me një fëmi. Ariani. Ja. Respekte. Prita bëjo kështu. E di që po flasë me një të rritur, jo me një fëmi. Okej, ja ka thënë, ta ka thënë Melisa. Pra mes në kaju. Okej, kemi dhe një tjetër që të thotë, pse po më këqyrë shtremt? Ka thënë dikush. Shive me luaj. Ore, po mua nuk më në mëndë këto që të thotë, pse më këqyrë shtremt dhe eqin sytë, ore. Nuk më kujtohen e vlaj, kuptohet? Nuk të kujtohet? Po i të. Ka qenë Bearti. A, po. Kur? O, ndoshta kur kam bërë atë... Përse ma menti me që në unë. Pritë se do të vijë edhe radha jote, mos u mërzit. Kusht ta ka thënë këtë? Fation. Zuar. E, po si ka mundësi që ta tha këtë gjën dhe mbas shere ti ike? Po më erdhi radha, pra. Ta erdhi radha apo vërtet ndikoi ajo që thaj? Shiko, ndoshta. Ai ishte parë mendjen time që do të dilja. Dhe prandaj ta tha këtë gjë. Ja, nuk ishte lidhur. Ai tha si batut se ne po diskutonim aty brenda. Pastaj u lidhen të gjitha bashkë, e kupton? Sigur. E kuptoj. Baja 2012 së fundi botës u bë film kot. Por që nuk erdhi fundi botës. Mos ndoshta Fation, vërtet ju të kishte ardhur radha dhe kjo ishte vërtet një zgjidhje nga produksioni që të vinte dikush. Po se ka shansin. Kur? Po normale, jo se jam unë, do t'i bëj shefin vetës, po normalisht bëja për atë emision, kështu që si e mendon ti?
Unë mendoj që unë kam menduar unë që në 10 orë, që në 9 orë do ikja që aty domethënë. Sepse nuk po e gjeja veten. Dhe intrigat jo se shikoj të gjithë dukeshin ajash dhe njerëzit që më thoshin, "Ore, shumë domethënë që musulmani, musulmani kot pa lidhje, kupton?" Dhe isha i lodhur. Se po vinë një moment që po kapeshim dhe me duar me njëri tjetrin në 2-3 raste që jam zënë dhe thash, "O Fation, çfarë bën ore?" E kupton? Pritëlla ti nuk e vajt për këtë, alla. Publikut nuk duhet t'i japësh këtë gjë, e kupton? Se nuk është gjë e mirë, realist tani të vemi në nxjemi me njëri tjetrin aty, e kupton? Me Arianin zihesha pafund. Ndoshta ai është profesionist në anën e vet atë që bën. Por që mua nuk më pëlqenin kur shikoj disa gjëra që mua më vini padrejtisht. Dhe erdhi një moment që dhe kjo ishte edhe arsyeja. Fation të rishu. Edhe i rregull, më kupton, të mbash respektin sa të zihesh me Fation. Ti vazhdo të jesh ky që je sepse si në përputhen si jashtë përputhen, un kam përshtypjen që do kesh një tën influencë për njeriu që je. Kështu që gëzuar për herë të fundit dhe të falenderoj shumë që ishe në studio. Ah, okay, do mbushë të thjerë. Okay, të bukur, më pëlqeu. Okay, Fation, gëzuar, të uroj shumë suksese. Dhe kjo ishte edhe episodi me Fationin, ne do të shihemi të mëkurën tjetër në orën 21. Jam godën, kështu që bëron si zoti shtëpisë. Nuk, shiko. Ne kemi një gjë shumë të mirë në studion tonë që ne nuk kemi diferencë midis realizmit, më pëlqen midis të ftuarit, moderatorit apo stafit, ne jemi të gjithë një lloj, kështu që ne jemi si në shtëpi. Kështu që shihemi javën tjetër të mërkurën në orën 21. Dhe siç e dinë në kanalin zyrtar Rob with Olsi. Fation, gëzuar dhe suksese shumë. Kap me mirë.